Vëmendja gjatë debateve është e kandidatët dhe tek qëndrimet e tyre, por është dhe një person i tretë që ka një rol me peshë tek ajo që thuhet dhe kur thuhet. Moderatori i debatit nuk bën thjesht pyetje. Mendoj se puna më e rëndësishme e moderatorit është që të bëjë pyetje pasuese pas përgjigjeve të kandidatëve, të dinë të bëjnë pyetjet e duhura në një debat mes tyre dhe t'i sfidojnë ata. Gazetarë me reputacion përzgjidhen si moderator nga Komisioni Jopartiak për debatet presidenciale. Jim Lehrer, ish drejtuesi emisioneve për televizionin PBS, i cili ka vdekur, ka drejtuar numrin më të madh të tyre, 12. Nëse njëri prej tyre thot kam një plan me 7 pika, moderatori thot në rregull, më thoni 3 pikat e para. Mary Kate Carey, studiuese e qendrës Miller, pati marrë pjesë në një seminar për moderim debatesh të drejtuar nga zoti Lehrer. Ai thoshte, nëse bën një pyetje të gjatë dhe të ndërlikuar, do të marrësh një përgjigje të gjatë dhe të ndërlikuar. Prandaj ai preferonte pyetje si për shembull, cila është ideja juaj për një marrëveshje të mirë? Ajo thot se zoti Lehrer takoi me kandidatët para debatit për t'u shpjeguar se si do t'i zbatonte rregullat. Ai gjithashtu shpjegonte rregullat edhe audiencës që të sigurohej që ajo ishte e qartë. Nëse një kandidat i shkelte rregullat ose merrte shumë kohë apo nuk lejonte rivalin të fliste apo përvetësonte skenën, audienca do t'i ktheje atij personi sepse i dinte rregullat. Dhe kjo e bënte më të lehtë për moderatorin të thoshte, kjo është një shkelje rregullave. Prandaj le të bëjmë këtë ose atë. Po nëse një kandidat thot diçka të pavërtetë. Ai nuk e shihte si rolin e moderatorit që të hidhej dhe të kontrollonte faktet. Ai mendonte se një moderator duhet të ndalet dhe të thotë, dua t'ju jap një shans që të qartësoni atë që thatë. Në vitin 2012 pati një debat të fortë me gazetaren Candy Crowley, e cila kontrolloi vërtetësinë e fakteve gjatë debatit me Mitt Romney. Presidenti ju deshën 14 ditë para se ta quante akt terrorizmi sulmin në Bengazi. Në fakt, ai e quajti akt terrorizmi. Deri në atë moment, kishte pasur një këmbim të tensionuar mes kandidatëve. Ajo ndërhyri në përpjekje për ta shtyrë përpara bisedën dhe pati një reagim të fort nga e djatha ndaj ndërhyrjes së saj. Mes moderatorëve të debateve për këtë fit do të jetë Chris Wallace i televizionit Fox News, i cili do të drejtojë debatin e parë më 29 shtator. Ai ishte moderator edhe në vitin 2016. Steve Scully, producent ekzekutiv dhe drejtues në kanalin C-SPAN, do të moderojë debatin e dytë, që do të ketë një format diskutimi me audiencën. Debati i tretë do drejtohet nga Kristen Welker, që mbulon shtëpinë e bardhë për NBC News. Debati i vetëm mes kandidatëve për në president do drejtohet nga shefja e redaksisë së Washingtonit për USA Today, Susan Page. Mary Kate Carey kujton këshillën më të mirë të moderatorit Jim Lehrer: mos vendosni veten në qendër të vëmendjes. Citimi që kujtoi gjithnjë është: nëse dikush më citon mua, moderatorin, pas debatit, unë kam dështuar.